Dy ditë më parë, Tajna dhe Ledri Vula ngritën ndryshime në rrjetet sociale se po sjellë një bashkëpunim. Ishte Tajna ajo që publikoi disa foto ku shihej veshur si një flutur, duke shkruar: "Këtë vit vendos të jem flutura në stomakun tënd." Ajo i ka bërë tag Ledrit në këto foto dhe ky i fundin nga ana tjetër ka komentuar vetëm me emojin e syve. Nuk ka avonuar shumë dhe sot Ledri dhe Tajna kanë konfirmuar bashkëpunimin. Ata kanë publikuar në rrjetet sociale një video të shkëputur nga videoklipi i tyre, duke shkruar "Coming soon." Deri tani nuk dihet as titulli dhe as data e publikimit, por mezi po presim. Kujtojmë se dy reperët bashkëpunuan për herë të parë në 2018-ën për këngën "Aje", që rezultoi një suksesi vërtet dhe sot numëron mbi 40 milion klikime. Mes dyshe u vu re një super kimi dhe fansat u kanë kërkuar shpesht një tjetër bashkëpunim. Më në fund ata u realizuan edhe dëshirën.